Që kur vjen në otem haçi si mishi. Ako Bojrëm, jemi në fshatin Mollopolës të komunës së Shtimës dhe jemi mësafir sot të Malis Smajli. O, Malis Smajli! Jo, hajtaj. Ako Bojrëm! Selam aleikum. Selam aleikum. Shushie naim hoxha fi. Jemi qështam edhe në fillim në odën e Malis Smajlit. Oda ka shumë, por sa rinë njerëz në oda e sa bat muhabet qysh kanë bat sikur dikure, po të nëherë janë të pakt. Po basa Maleq hala për e mon gjallë, pengojnë gruja, pengojnë djemte, pengojnë reja të nipat, mirë ka punë, kështu që edhe sot në kënë arë me boni emision, po tha pa bukë sulqaj. Kështu që shpeshen edhe vetë është fillimi, e fundin e shumë mirë, por basa Maleq në ka po muhabet mua dhe kamermonit, tha pa bukë sulqaj, se kjo odë ka prit me që dësha mirë pe Kosovës, pe Macedonisë, pe këtë dyans ku ka shqiptarë. Basa Maleq, selam aleikum. Aleikum selam, dhe rahmetullah o brekë. Na kena orë për pak, po përget dhe me shku ditat e ti, se thave pa bukë sylqaj. Kanë thonë, e din që shkon, po zotit di që këthejsh. Na të baca Maleq hangën bukë, bashkë me kamermonin edhe me atë bukuroshën atë jasinin, pasol me sëgjuk, salat, speca, kos, të natë mirat. Baca Maleq, do të dhe është breqet? Breqet po që. Lalo! Bilbilo. Hale, okja. Që kur vjen në otem haçi si mishi. Baca Maleq, përveç se është një burr fisnik, punëtor e mikpritës i jashtëzakonshëm, është edhe besimtar i devotshëm. Bashk morëm rrugën për në xhami, ku falëm namazin e xumas. Këtu e kupton edhe më mirë, prej nga buron gjithë dashuria e Basit Maleq për njerëzit. Besimet dhe mësimet që merr në këtë vend e bëjnë atë njeriu e vërtetshëm që dëshiron të takosh prapë.